Mos vallë kjo ish konkurente na zbuloi se do të marrë pjesë në emisionin më të ri në Top Channel. Një emision i ri do të vijë së shpejti në Shqipëri dhe do të quhet Too Hot to Handle në ekranin e Top Channel. Ky format i është besuar Olca Muhamedit, e cila do ta sjellë për herë të parë këtë format veror. Ky emision flet për beqarët, të cilët do të qëndrojnë së bashku për 4 javë duke bërë sfida nga më të ndryshmet. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në fakt na kujton një emision të Maria de Filipit, i cili në Itali gjatë verës është shumë i ndjekur dhe trend në rrjetet sociale. Nuk do të ishte era e parë në fakt që Olca do të frymëzohej nga Maria, pasi pak ditë më parë kuptuam se edhe emisioni i dashurisë ngjason me emisionin Umonit e Done. Beqarët e emisionit të dashurisë dhe beqarët të tjerë do të bëhen bashkë këtë verë dhe sigurisht skenaret nuk do të mungojnë. Efi me sa duket hodhi gurin e parë pasi postoi në Instagramin e saj një foto ku shkruan Too Hot to Handle, mos vallë sapo zbuloi se është pjesë e emisionit?